Në ditën e dytë të konferencës së Partisë Socialiste, Shqipëria e Gjeneratës Tjetër, kryeministri i zgjedhur Edi Rama, duke folur për problemet e ekonomisë së vendit, pohoi se duhet të ndërtuar një model i ri zhvillimi për vendin. Rama shtoi se Shqipëria gjendet përpara një sfide shumë të madhe dhe prandaj duhet të ndërmarrë reforma rrënjësore për zhvillimin ekonomik. Gjendemi përpara sfidës për të ndërtuar një model të ri zhvillimi. Një model të ri zhvillimi të bazuar tek prodhimi, të bazuar tek punësimi përmes investimeve prodhuese, bazuar tek transformimi i sistemit ton arsimor, bazuar tek bindja se të gjitha këto janë të mundura vetëm përmes një reforme rrënjësore të sistemit qeverisës, të institucioneve që lidhen drejt për drejt me ekonominë dhe me botën e sipërmarrjes. Ndërsa ministri i Ardhshëm i Financave Shkëlqim Cani u shpreh se duhet të fillojë me pokë të re, kur organet e tatim taksave duhet të krijojnë një marrëdhënie të re me institucionet, sipas tij duhet të bëjmë transparencë për tatim taksat, se ku shkojnë paratë tona. Ndërkohë, gjatë kësaj konference ekspertët ndërkombëtar këshilluan qeverinë e re që të mos përsërisin gabimet e së shkuarës dhe të mos e bazojnë ekonominë në borxhe.